Një 35 vjeçar humbi jetën dhe 5 persona të tjerë mbetën të plagosur si pasojë e një aksidenti të rënd rrugor të regjistruar mëngjesin e së martës në aksin Vlorë-Orikum pranë fshatit Radhim. Viktima është identifikuar si Flamur Kabello, drejtuesi një automjeti tip BMW, i cili po udhëtonte në drejtim të Vlorës kur u përfshi në përplasjen fatale. Aksidenti ndodhi rreth orës 7 dhe përfshiu 3 automjete, një BMW, një Benz dhe një Seat. Sipas të dhënave paraprake pas përplasjes së fortë, automjetet u përfshin nga flakët, ndërsa 2 prej tyre u shkrumbuan plotësisht nga zjarri. Për shkak të deformimit të madh të automjetit BMW Flamur Kabello mbeti i bllokuar brenda mjetit. Ekipet zjarrfikse ndërhyn për të prerë llamarinat dhe për të nxjerrë trupin e viktimës, i cili kishte humbur jetën në vendin e ngjarjes. Nga aksidenti mbetën të plagosur lehtë 5 shtetas egjiptian pasagerë në automjetin tip Benz. Ata u transportuan në spital dhe morën ndihmën e nevojshme mjekësore, ndërkohë drejtuesi i automjetit tjetër Seat nuk pësoi lëndime. Sipas hetimeve paraprake, dyshohet se shkaki i aksidentit ka qenë një parakalim i gabuar i automjetit Benz, i kombinuar me shpejtësinë e lartë. Autoritetet kanë kryer testet e alkoolit për 2 drejtuesit e mjeteve që mbijetuan nga aksidenti, të cilat rezultuan negative. Policia dhe grupi hetimor vijojnë punën për të zbardhur plotësisht dinamikën e aksidentit dhe për të përcaktuar përgjegjësitë ligjore. Ngjarja shkaktoi vështirësi në qarkullimin e automjeteve në aksin Vlorë-Orikum për disa orë, ndërsa shërbimet e emergjencës punuan për normalizimin e situatës.